Të shtuna me armë zjarri në drejtim të një 25 vjeçari u regjistrua mbrëmjen e të martës në Lezhë. Ngjarja ndodhi në lagjen Nënë Tereza, ndërsa i riu Eduart Pica ishte duke lëvizur me makinë. 25 vjeçari u qëllua nga një mjet tjetër në lëvizje, por fatmirësisht nuk u dëmtua nga plumbat të cilët përfunduan në automjetin e tij. Policia pas këqyrjes së kamerave të sigurisë ka identifikuar autorin e ngjarjes, i cili është shpallur në kërkim, ndërsa ka sekuestruar mjetin e përdorur nga ky i fundit. Shkak dyshohet të jetë bërë një konflikt i çastit mes të rinjve.